Vetë ka datë marrë dhe një punë, që këtu e ku marrë një punë të madhe, E sa pare i ke marrë atë? Nuk e di, do shofim, ja i çova dokumentat sot. Okej. A do me bosh një grosh sot apo jo? A ta jap të groshën? Po hiç se di se duhet shkoj ke, ke ta shoh një punë sot me blerimin e kur do të kthehem do të diftoj. Okej. Do bëjmë me grosh pse jo? Do Okej. bëjmë me grosh, s'ka problem. Okej, rregull. Ha, hajde. Hajde, hajde, dečko, hajde. Hajde, çao, çao. E na tregoj herë shpinë, pa le vlla shpinë, por çdo shpinë, por me pa shpinë do fillosh qash o burr. A mone me gjithë shtëpi burr. Unë do vesh kalu këne ka Rita, burr, shyqyr që kam kam të plakën këtu. Kaloj këne, të marr në shtëpi të mia, të marr. Të rri aty sa ajo me ditë është burr. Vari lesh ta gëzoj unë atë shtëpinë pak, mos ta marrin një kur do marrë atë shtëpinë aty, do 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 do, do prishet. Të paktën të gëzoj atë shtëpinë aty. Ta fitoj në gjë, a kupton? Se mu ka mu në ro zoti ku e robi mirë ka herë zoti ço aty ku a kupton të jep gjithë mirë ato po, a kupton? Ajo t'ja mush menjën, prandaj po e ftoj për kafe, a kupton t'jap mundësinë, njofi nga afër, kështu tak tak bëjmë muhabet t'ja mush menjën, tak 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 ti voglio bene kështu ashtu, anche io më tha çfarë, edhe unë tha. Edhe çfarë, edhe do vi pastaj do haj bukë, ajo do flej çik, do vi pastaj pim kafe, do bëjmë muhabetin, e kupton? Edhe ti them valla, ti them, tash do më ndihmosh çik ti mu të rrim bashkë kur të vdesësh ti të bëj zmet ty, a kupton, si si shërbëtore kështu, edhe më jep pasurinë, më jep shtëpinë, a kupton. Po ja vlej edhe më bëj zmet asaj se ajo maksimumi dhe i vit se kishte luajt mend. Edhe ai vit i do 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 jetoja, edhe gëzoj shtëpinë unë. Kur Të vdes ja do bëj sikur qaj kështu sikur më dhimbset, e kupton shumë bërtas me të madhe kështu. Edhe të marrësh atë shtëpi, ti them të testamentin firmosi që tani se kur vdesësh, të ndoshta thotë ta firmos kur vdes, e kupton. Po kur vdesësh i them unë mos harron na ikën pa firmos, na e merr shtëpinë shteti. Më mirë firmosi që tani ti them unë testamentin edhe ma le mu në emër tim edhe Ore këtu do rri them unë, edhe në banjë do të çoj unë. Po jo ti bëm ja, jo, ja, se si bëjmë atë gjë, unë them shërbëtor valla, jo me ne si burrë gruas, martohem atë unë, është gjyshja ime, është turp. Po të shërbëtor valla ti rri të bëjsh me derisa të shkojnë atje te aty ku ka për shku. Të aty ku do shkojmë gjithë i ditë. E kupton, të marrësh ato letra valla, ç'të bëj, të marr letrat, letrat, marr letrat, do të marr atë shtëpinë, po marr shtëpinë, bëj edhe letrat tu edhe pastaj kam shtëpinë time, i fusi të shitme kësaj shtëpisë, marrësh ato lek, shoh në hall në gjë. Kjo shtëpia këtu është tre kaçe. Tre kaçe kjo mund ta shes, sa lek mund ta shes të shtëpinë unë tre kaçe këtu. Pa po vdiq ajo kujt do e japja valla, do marr shtëpinë me vetëm vorrën, nuk merr shtëpinë vorrën, si qit motrën. Pa jo ti, jo se nuk bëhet. Tatuazhin e lon për gjys. Jo më vlla, kam marrë tatuazhin, aq është tatuazhi, pastaj do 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 filloj do bëj këte, do mush krah, do edhe këtu do bëj tatuazhin, do mushem plot, do bëj këtu, do bëj këtu, do bëj këte, këte, do mushem komplet me tatuazh. 250.000 euro, 250.000 fus këtë cica, unë tak. Nuk ka fëmijë, jo, nuk ka fëmijë. Ka qenë e martume, s'ka bo fëmijë se burri i ka vdek, ja kanë vra. Ka qenë ka pas burrin mafioz, a kupton, edhe kjo ka flori shumë. E nuk e di ku i ka lon, po ajo do më le testamentin mu, do më tregoj edhe ku i ka florit para se me vdek edhe.